nuk lejojmë zajednic një etnike. Po që kajni të angazhu qitash? Fëndomje etnike, zoti Hyseni. Për gjithë nga qitash, shumë mirë që erdhe shto. Ju e angazhu, zoti Hyseni. Shumë mirë që erdhe shto. Dëmoni kini ndu parimin mbi cilin kini qëndu. Mbi cilin parim kina qëndu. Mbi jo, ka dalë putem. Jo, po s'ka lojër kjo që ka shlet. Këta ka ndonë që ko multietnicitet, na nuk lejojmë za etnis që e thënë multietnicitet, ta është po angazhojnë për ndove etnike të vitoriale. Zimi, urdhëro, ky është momenti yt, se patë reagim fillimisht. Po jo, ja është momenti. Po jo, jo, që ma qeli rrugën. Po du me... Po reagim për Durimin. Jo, po du me konfirmu që ato që Durimi e tha sikur mund dukë në formë të akuzës, unë e kom për krenari. Cilën? Po, cilën se e kemi shikur si në ri, tani që është... PSD-ja është angazhu edhe e kam bështet qeverin Haradinaj me vota për një arsyet vetme. Edhe për këtë pun, na edhe kemi pagu kosto. Për qatë pun jena sot ku jena, po nuk jem pishmën hesh. Arsyja e vetme është me marë pjesë në procesin e dialogut ku krejt gjosat kanë qenë që po esë për para që kë procesi i ripërcaktimit ku fire. Jo, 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 gëzim. Bile, bile. Ne ju konjuftohi maj masë e këndomjës. Po, pret brek, po, jo, jo. Po, perspektiva për së dës, o, matoshi. Po, jo, jo, po. Je, leja ma leja se me mua, gollë, shumë në rëndësish më është mi aktu një përgjithë. Na, bile, bile, bile na, asë nuk jemi futë në proces pa u këtu, pa u kuptu të mamë cilat jënë gjosat e këti procesi. Tani në këtë proces, na s'kena mujt me parashiku, që Ramush Haradinaj ka me qitë toksë 100% dhe këtë procesi në olët. Mirë po, arsua pse i na jena fut është që kjo. Edhe për gjithë do ditë që ka me morë jetë asociacioni, pa njohje që këtë procesi tjetër ka me të rikuptimsu. Edhe ki me kuptu që ajo protesta një popullë si pushtë, si nështruat një njeriu, është protesta më idiote mas luftës. Ato njerëzit kanë dollë me protestu kundër Hashim Thoqit. Nuk kanë dollë me protestu asë nuk e kanë ditë për çka po flitet. E, soj përket, kësoj ide që nuk... Ja, prej, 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 shumë interesant është e mbështesin asociacionin e rrehin shuplokë kur ja u bën një fjalë Malbini. Asociacionin pse nuk është kjo? Po. Ky e ka mbështet vet publikisht. Asociacion? Po, a e ka mbështet publikisht? Ke thonë nuk është as mirë as keq. Do jemi anis prej porës çfarë thezim. Po. E para është kështu. Kur kënd se kom akuzuar në jetën time, jo, si kom thon tradhtor, ka dalë apo ka dalë? Ti e thash sigur akuz. At Nigova, at Nerpreva, Nigon, prini me. Po me maset e bëjmë çit pjesë. Që me shumë tjerë me na morr vesh. Se na besoi nuk kem nevojë me bë këtë debat, se e dim çfarë menojmë për këtë çështje edhe për një anë tjetrin. Për tjerë të gjithë. Për tjerë natyrisht, po për ty, se për ty. Jo, unë për shembull e kam edhe për ty. Faleminderit. Kështu, se qëve po të pengon, a është për del tok një. Ok, për mos dalim personale, po urdhëron. Unë të një aty, apo kuptan, e kam edhe për ty. Në qërëshorë, 2018-ës, ke thonë ashtë im thoa që i përfolë të rritore. Kush ka thonë? Kush ka thonë? Dardan më liqë. Lejmë s'ja fut këtë, lejmë s'ja fut këtë, qka? Apo kuptan, merë një deklarat, thuj ashtu, thuj kështu. Ja, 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 nalu, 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 jetu në pengu, jetu në pengu, Albini ka të në pengu, lejmë mos bëhaj kjo, kjo është... Ja, ja, leme kry, kushtë e ma. Te vesh pa, ku do është, apo do me thonë që Dardani ka ndru deklarat, apo do me thonë që ke bo gabim që kemi folë për i përcaktim të kufive. Cilë është? A jemi i rëzim. Jo vesh, po du me ditë. Po a jemi i rëzim. Ku e ki... Ku e mëndon me ki rëzim. Ku e poenta, që ka po të me thonë? Me diskutu pa një tjetërin që do me thonë. Jo vesh, ku e ki poenta, apo më në shmë të gazu. Vazhdoja share, vazhdoja share. Ku e ki poenta, që Dardani ka ndru deklarat ata? Po ti po jenë të në nëzirë rjo, nuk e nëzirë ti brezim? Jo, je tu e përsërit njëjtë të njo. Se pëtë dhem ty që s'pëm blenë me e kry. Jo, je tu e përsërit njëjtë të njo. Apo e shetë që pëtë dhem e s'pëm blenë me e kry. As nipik, a i kanë rru të klarotat? Jemi duke shpenzuar kohë. A Malikov që i kanë rru? Me 31.8.2018. Qka? Pra, dëmë për Kosovë nuk është thirrja seancës e cila u apamundësën thaqit vazhdimin e negociata për falin e territorit Kosovës. 31.8.2018 e ki në Facebookën e Dardanit. Në është e ka fitë tash. Me 15.12. Jeni bo pjesë e ekipi negociator. Keni propozu rezolut. Shumë mirë kena bo. Natë rezolut. Shumë mirë kena bo. Palem në tash. Shumë mirë kena bo. Natë rezolut. Shumë mirë kena bo. Pika e parë. Po. Ka qenë. Mbrojtja e territorit Kosovës. Bravo, bravo, që? Tashti, jo, jo, tashti, jo, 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 tashti, na bile, na të rezolut që ka s'po përmente, ajo rezolut marveshe eventuale me 2 të 3 atë ka posë mu votu në kuvend. Ti gënjeve publikisht.
Në dy të tretat ka posme votu ku vem. Zjem se ti pe din mirë apo do më thon. Jo unë edhe po të kuptoj, po si e ka shumë gjë. Po shqyrë zotit ti, kur t'jem vetun e, marë Facebook-un e shkruj këtë gjo. Qa po do në me thonë, edhe njëzit e një pjesën tonë edhe e kuptoj. Apo thuj kanë rru dardoni deklaratat. Si keni rru deklaratat. Si keni rru deklaratat, keni rrajt publikisht. Jeni po pjesë një ekipi, i cili nuk e ka pos në mendje, as në konceptin bazë për me shkëmbyt territorin. Ti na the këtu që arsyeja pse jemi angazhuar atë ekip negociatorë ku ma ajo marrëveshje që ndoshme shkëmbyt territorin. O ti dorsun, ajo marrëveshje ka pasur në kuvend me të ardhmë 2 të tretat apo kupton? Albini s'ka me ta prun kuvend. Ke gënjy atëher. Albini s'ka me ta prun kuvend. Keni rrit atëher. Albini s'ka me ta prun kuvend hiç. Më intereson Albini, tash do të fol për ty. Po pse s'më përmend pikën tjetër? Me 2 të tretat ka pasur me të ardhmë marrëveshja në kuvend. Po, a bën me fol me ty? Urdra je duke fol me shikuesin, edhe me je duke debatu me të shikuesin, e patë personalisht me të, ja përmend e emrin e ka drejt, absolutisht kuptimin me të, jo personale kështu, po personalisht e patë debatin me të. A ki të qëndrem, a është maj mirë asociacioni ari për caktimi? Cëllë është maj mirë? A mlen me fol me zi? Jo, po të pës, a bon me të pyt? A ki qëndrem? A bon me fol? A duhet më bu asociacioni? 50 herë je duke përmend apo me fol? Kushtrem këte? 50 herë je duke përmend. Jo, s'ka me fol ajo. Po nuk ka kështu du, po të mjaro zonën e ti. Po, vazhdo. Jo, nuk me fol. Jo, a je për asociacion ti? A je për asociacion? Jo. Publikisht kisha dosh një qëndrem për këti. A je për asociacion? Apo je për ripërcaktim? Nuk përgjigjë në të përgjigjër. A di pse, se rranca nuk ju përgjigjë. Se ti lyp kontradikta, apo? Ti lyp kontradikta. Ju keni rajt? Jeni angazhu për shkëmbim të rritur. Na jena sakrifiku edhe jem krenor të njëtën. Jena sakrifiku edhe jem krenor të njëtën. Ju qikoni për Leposavicin, ju s'meritoni kur gjë. Une përpjekna për Preshevën. Nuk koj për Leposavicin si te. E më fund, stanin as për Leposavicin ty. Ty as për Leposavicin stanin. Ti këshur në i tifoz të Albinit me bo. Une nuk është tjera parë që zimi i malizën si... Vajto pak për Leposavicin, se blimet shumë ty. Mu në blimet Leposavicin. Une menoj për Preshevën, jo për Leposavicin. Durem, nuk është tjera parë. Po une menoj për Preshevën, zvajtoj për Leposavicin. Urdhra, durem. A je për asociacion, a je kunder asociacion. Fol, fol, jo. Ka më përgjish kë zot nia. Se më akuzoj mu. Jo. Kushtrim, prej tani ta dëgjojmë zotrin se ta jep se a mund të më pyet, a je për asociacionin? Po jo se e pyete, e pyete. A je për kundër asociacionit? Fol. Kur kam dalë për vetë vendosje, zgjimi më ka thonë. Përgjigjo. Ti po don me kushtrim. Damtuam me shkatë. Na vjen në qendrim publik se kështu nuk bën. Kur njëtën ta je për kundër asociacionit më të çuditshme se kisha menu. Se kisha menu. Se kisha menu. A je për kundër asociacionit? Përgjigjna edhe për ato, po do të. A je për kundër asociacionit? Unë jam. Kur çka je? Super gjigj, po. Po një lloj asociacioni. Aha, okay. I cili është mbrana kushtetuesë Kosovës. Gani të dashur. Edhe ai asociacion i cili nuk kam e rreziku të ardhmën e Kosovës. Ti je për asociacion apo? Nuk friksona mu përgjigj. A je për asë apo për kse? Mirë po. Jashare. Unë nuk friksona mu përgjigj. As ke dal për as ke dal kundër asociacionit. Nuk kam qenë vetëm ndosë. Ka lidhje pa as ke dal kundër asociacionit. Asnjë asociacion i cili është në shpërputhje me kushtetutën e Kosovës. A ti je? Ah, bravo. Çitash si me fol Albini. Bravo. Çe, çtu ndoshta. Zim. Po mirë bre. Nuk më ka bërë mendja na. Shumë mirë kjo. Shumë mirë kjo. Çitim rrin që si deliri. Problemi është deliri zim. O, unë jam luftor, unë luftoj. Unë luftoj, unë skuqyrim u duk diplomat se luftore ti ti deliri burri dhot. Unë sakrifikon na prap. Nuk ma kesh marr mendja. Unë jam luftor. Që unë zvajtor për Leposavicin. Vetëm në këtë situatë. Ti je deliri. Unë zvajtoj për Leposavicin. Unë mendoj që për një mek i nevojë për ndihmë. Apo kam për Leposavicin. Apo kam për Leposavicin. Po deliri më duhet. Unë sfajim të shkoj cilësore, cilësore me një moment thash çfarë ujë pini. Çfarë ujë pini? Se çfarë ujë ujë Prishtina. Te akon për Leposavicin net, se edhe për ty po du me ditë. E bravo. Unë çunë, unë për Preshevën mendoj. Ju mendoni për Leposavicin. Për Prishtinën, kohaj se më së për se më së kohë në ujë gazivodës, Prishtina me të pa ujë, edhe Obiliçi me të pa ujë. Edhe këtë Kosova me të pa rrymë pa ujë. A por unë me marë fjallin qësh kish mu dok asociacioni pa, pa kompetenza. Kjo asociacioni i durimet. Ti e pin ujë të gazivodës këtu edhe thue jo nuk e du. Ty do të me të lonë me të lonë pa të ujë. A por në të alëzëni pas qësh do këtë asociacioni për rrymë me të ujë. A dhe më shërë më dhe në ty. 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 Pas pak zonja dhe zotri do të kemi një rrëfim shumë veçantë Branislav Krstiqit. Urdhro, spaj. Asociacion me kushtetut. Me kushtetut e pa kushtetut. Qa ashtu? Qa të thomë mërzim që ki? Nuk është mërësi.